Këtë dhënë orën 18 starton edhe sesioni i ri parlamentar. Enke Leida Libeaj ka bërë publike edhe prioritetet e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Konferencën live ndoqi kolegja Katerina Hysenllari. Katerina, të përshëndes. Cilat janë prioritetet ku do të fokusohet Partia Demokratike sipas Enke Leida Libeajit? Përshëndetje Erisa, siç e thatë edhe ju në fakt ditën e sotme grupi parlamentar i drejtuar nga Enke Leida Libeaj ka bërë të ditur edhe prioritetet që grupi parlamentar i kësaj partie do të ketë për gjatë këtij sesioni të ri parlamentar. Fillimisht pika kryesore në të cilën janë ndalur ka qenë reforma legjislative, lidhur pra me reformën zgjedhore, reformën administrative dhe territoriale. Gjithashtu edhe raporta për dekomunistizimin ku në fakt Partia Demokratike ka marrë 4 iniciativa dhe një ndër tyre dhe më e rëndësishmja është fillimisht hapja e dosjeve të ish sigurimit të shtetit. Gjithashtu, katër iniciativat e plota pra përveç hapjes së dosjeve janë edhe ndalimi i simboleve të komunizmit, lustracioni i plot i jetës politike dhe publike si dhe krijimi i muzeve të kujtesës kolektive. Në fakt, zotja Libeaj bëri me dije se një vit më parë grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka propozuar një paketë të plot për kontrollin e pastërtisë të figurës, por duke qenë se siç e theksoi edhe ai Partia Demokratike ka qenë disi e përçar, kryeministri Rama ka përfituar nga kjo situatë duke mos e lënë këtë reformë që të vijojë më tej. Gjithashtu, së dyti, një nga prioritetet kryesore pra do të jetë edhe përballimi i krizës duke dalë kështu me një agjendë konkrete dhe nga ana tjetër Partia Demokratike ka bërë të ditur se ditën e nesërme do të shkojë në gjykat kushtetuese për të dorëzuar një kërkesë për shfuqizimin si antikushtetues të dy ligjeve nëpërmjet të cilit vepron Bordi i Transparencës. Gjithashtu, pika e tretë ka qenë edhe pjesa e kontrollit parlamentar duke bërë të ditur se komisionet hetimore që janë ndërmarrë nga Partia Demokratike do të vijojnë dhe këto do të jenë tre nga pikat kryesore apo tre nga agjenda kryesore pra nëpërmjet të cilës do të vijojnë punimet e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Katerina, edhe një herë të lutem, si e komentoi Ali Beaj vimin e përçarjes në grupin parlamentar të Partisë Demokratike mes atyre që mbështesin Sali Berishën dhe atyre që janë kundër kësaj? Është vërtet, në fakt zotja Libeaj ju shmangë pyetjeve lidhur me këtë konflikt apo me bashkimin e mundshëm që Partia Demokratike mund të ketë, pra të dyja palët mund të kenë midis njëra tjetrës, por theksoi se nëpërmjet prezantimit të këtyre propozimeve mund të bëhet i mundur edhe bashkimi i tyre, duke qenë se janë pikërisht këto prioritete ato që e bëjnë bashk opozitën, ndërkohë që nuk ka bërë të ditur se si grupi parlamentar i Partisë Demokratike do të shkojë në zgjedhjet vendore, duke qenë se nga ana e saj Partia Demokratike, pra grupi i drejtuar nga zoti Berisha ka bërë të ditur se do të jetë në koalicion me Partinë e Lirisë drejtuar nga zoti Ilir Meta, por për momentin grupi parlamentar i drejtuar nga Enke Leida Libeaj nuk ka bërë të ditur se si do të shkojë në zgjedhjet e arsyeshme vendore të vitit 2023, por është fokusuar më së shumti në këto prioritete, pra duke theksuar se nëpërmjet tyre mund të bëhet i mundur edhe bashkimi të dyja palëve të Partisë Demokratike, ku sigurisht një nga pikat kryesore ka qenë në fakt dhe që duhet ritheksuar ka qenë gjithashtu edhe pikërisht ato hetime që janë bërë dhe që kanë nxjerrë në dritë edhe çështjen e inceneratorëve, gjithashtu do të vijohet me hetimin edhe për koncesione të tjera tendera PPP, tendera publik, pra ato në Bregdet, gjithashtu për aeroportin Nën Tereza, por edhe për portin e Durrësit, ku vetë grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka theksuar se do të jetë edhe ndosur për të shkuar deri në fund, duke ndjekur kështu edhe në mënyrë ligjore të katërta këto iniciativa që kanë ndërmarrë deri në këto momente. Megjithatë, mbetet për të parë si do të vijojë pra si do të jetë vijimësia e të dyja grupeve nga njëra palë grupi parlamentar i drejtuar nga zoti Enke Leida Libeaj, i cili në fakt është konfirmuar si kryetari i grupit parlamentar nga vetë deputetët që votuan në një mbledhje e cila u zhvillua në fakt në mënyrë informale, edhe pse nga ana e tij zoti Berisha ka dëshiruar që në kryetar të grupit parlamentar të bëj zotin Luciano Boçi. Megjithatë, ende situata vijon të mbetet e tillë dhe për momentin grupi parlamentar drejtohet nga Enke Leida Libeaj, i cili ditën e sotme ka parashtruar edhe njëherë të gjitha prioritetet që ky grup parlamentar do të ketë për gjatë sesionit të ri parlamentar.